Mu më e thash në po një herë, s'besoj ke. Në s'po zgjen thash. U ardhë pi Gjermanis me Audi 3 RS Line A5. Qa felnet? Shumë i bukur. Tash dona me testu max speedin dona me testu. Okej, kena 3 RS Line, po na jena të shku në Prizren. Që kjo Albani është, unë jam gjatë, do të me thonë, sa jam i gjatë, po që kjo është 2 metra njeri, por, qarë sa i? Herën e fundit kërë na shku Prizren, mu ka prish keri, po shpresoj se që ky nuk do të prishet. Ti s'fol kamerë, ja. Hajde mërë se e kena haru njerin të na prit. Hajde mërë se dinin e kena haru. Hajde. Po, më vjen keq që po du me thonë pak. Po, krejt setin, lamellën, korpin edhe zamajcin dush me janë ndryshu. Por e me e ko? A unë të mjeshtër kesha nuk më tha kurgjë. Mjeshtër nuk ka provu. Amo shumë i bukur e. A ti so shkon kë? 240 në për Serbi. Do më thonë, kështu. As nuk E për Serbi se tu mos u gucu me dal. të dolë ma shpejt. Hajde deri poshtë, hyp. Mos e qitë ripin deq aty, s'ki nevojë. Yes. Unë e ku menu se Passati i mirë, po që kjo duke marrë parasysh se ka vitin e njëjtë sikur Passati. Shumë. Audi pa po. Qa ma njerë me koloni sa i bukur. O, dritat kur su nalen. Si shumë po? A u nisa e çako, çako, që atje. Yıkılmadım ayakta. O, këmisha. Jena për momentin të dalë prej Pejës. Shoferi Albani prej Gjermanisë. Dine e kena mbas. Jena. A e kona e rektona, bac? Ja, po veç. A të qanë kur se kona? Ja, ja. Po është zote. Veç asnjë. Tash që në baci ty deqan. Deqani është bac. Qysh me të thonë? Qyteti me ma shumë rrethe. Rreth, e? Po. Ma shumë se Prishtina ka, para më dhe tash. Po ndalem se në ka Pushna. ka ka, 1.44 këtë të na dyzeli. E Tu ka këto? ka 1.37, e? Dizel 1.44 e ki këto. A dhe këtu ka një. Në mush aty. Po ti dhezë pishtujt, mëre? Po du me dhezë në pumpë. Jo, ani dhe po ti s'do më dhej. Kafe kena marrë ju që jeni të e këshyrë që të video, ju importu se kësaj kafe. Du sponsor, sponsor du, se çdo ditë ka dy i pi. Edhe plus e ku më shti shokin mi pi. E Red Bulli, që se e tu këshyrë Red Bull ti, dikush, do është me më gjetë sponsor se këtë shokin e kom shti. A e konë Prizren e ere? Po. Ja, ja, rajt, e. Po, po, po. Ti pi Drenice Amo, je amo, shku, amo, ti pi jem Drenice shku, je jam, shku po. direkt. Jam, jam shku një herë, jam shku një herë, po me shkollë. Ah, me shkollë. Do me thonë se s'din. E, moj, pak. Amo po, me shkollë, po jam shku. Amo kështu me thonë me herë. Do me thonë pi Drenice direkt në Gjermani je shku. Pi Drenice, E në Prishtinë je shku, Prishtinë. po po në Prishtinë dhe stacioni autobusit. Edhe, për anime. Jena të dalë prej Pejës, rrugës ka Gjakova, me gjithë se Dina edhe une tash tute me hik tona, se po na prishet keri, burr. Që mu ka prish keri jam. Hajde mërë ti shpesh për Gjermanisë me të qitë na prej Drenice. Pi Skederajt, a? Për një fshok. Amo nuk e ka fytyrën drejt cak, a? Nuk e ka. Ky e ka evropian fytyrën. Po, a? I ri e dal packi. I ri e dal. Po. Që njeri që u kthy për Gjermanisë aty, Po njëjta fytyrë. edhe njëjta fytyrë. Mirë se erdhe në Deçan. Veç drejt babosh. E në Gjakova e ku në ere? Ja, ma. Po na hinëm sevap me ty sot më burr. A kjo ngër buk ti dino? Tash edhe unë e ku bu ngër, tash edhe mu prish keri. Një herë djegën. Një. A qysh kjo nga buk tash kemi nga buk. E ka me. Ka me të duqë. A pse qëto shpia, Alban? Qëto shpia i kanë ndreq ish Jugosllavia, du me thonë Serbia i kanë ndreq, sa e di une. Për kur u bo lufta në Bosnje ose kret shkijet që kanë ikë pi Bosnjes, edhe Sloba i kanë ndreq kush s'ka pas shpijat në për Serbi, Sloba ju kanë ndreq të shpia, për me arë shkijet sa ma shumë mi shti qëto shkijet. Po din, me pas me numër sa ma shumë. Malafç. A? Jo, mëre, Një thotë këta nuk që. thot janë. Je ndreq, do familje kanë pa jetu. Po mos më gjithë ajo. Shka për mbi 7000? Shtëpia një shtëpia gjerman. Kur ki punu atje, a? Mbi 7 Për sa vjet? 3 vjet e. Qysh ki pas ti, ti ki pas veç me jau vizatu vendin ku hin kabla, a? Po një aspekt të vendit. Ku shkon kabla dhe qysh me lidh ai. E që asaj pajisje të interruptimit. E çfarë njerëzit ka ardhur. Alla ila ki te shqiptar hiq. Po, po. Për një me? Jam kam prit me. Qëre ku është vendi? Alban. Që tu jena konë të shku, edhe normal, qështu që jem konë të gra, po veç u konë kolona pak ma shumë, din. Edhe veç më ka dridh një arkeri, po, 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 kështu, thash çka u bo mëre, veç kur ka bo, uroj, uroj, veç kur ka bo, që qëto, që bashtu, qëtu, u ndala, u duft me shty, që vendi aty, Qëtu e ku po të vlogë. që, që, që qëtu, bash që të vend qëtu. Po, po, po. Një para vlogë. Që ka dert la. Ti duhesh mi u tut njeri gjallë, se njeri deku s'ki çka i tutësh. Po, po tash s'na u kanë dalë mo keri. Po vazhdojmë. Në Gjakov, Prizren tonë. Ha. Po baca, po që jem tu vol, tash unë s'di as çka e tu vol, as që jem tu të një burr. Qa po thonë, qëri pullët. Ndalu ta marrim një. Welcome to Gjakova. Qendër e kena ndaç këtona, ndaç drejt, i fryje drejt bac. Qëtu, a? Po, po. Përshëndetje për... Që ki bac? Që apet kemi? Jo, bre, se këqyraj. Që apet tjetër vit? Le atel, ej. Le atel. Përshëndetje për krejt Gjakovart këtu. Jo, a? Tash më jaknu një konë, pa hajt. Me kënu. A të me dalë vlog? Që? Pse, se edhe në Gjakov jena këtu. Ku duhet për Prizren, ku duhet... Fortnite, qëraj Fortnite, je rriti vlla. Edhe dej këtu na mos më shef atje. Kismesh, Kismet. Shkum për Prizren. Shijem, a? Këtona, këtona. Hajde, shijem. Po, tash ti hin djathtas, drejt është për Prishtinë. Po mirë i ki, s'ka kërka heq tabele. German Farbe. Eins Gerkoller. Sa sa ti thash? 518. 518. Është jena të dalë prej Gjakovës. Po kqyrim që tash prej Gjakovës e deri në Prizren sa po bojmë. Ë për juve doket pak, se ju gjujmë me një herë, neve na doket shumë. Pej Gjakovë një orë. Tash bac me rregull, ish duhet me kon njëjtë largësia si Gjakov Prizren. Po do që edhe një orë, a? Pa e tash t'i graj pak ma shpejt, por. A është autostradë? Jo, valla. E, po, po, po. Tash ka të kthejmë valla duhet me afut ka autostrada. Mos mirë. Amo miro ti për shembull i Gjermanisë, tash ti jeton në Gjermani me orë këtona me pa qëto vende kështu, a vërtet, për që ta mirë pak. Edhe me mësu pak Kur të vesh rrugën. herën e, a e kon çdo? Po. A e kon Gjakovë, thon, po. A e kon Deçan po, a e kon Prizren po, këtë po burr, në Zërze, Suarek, tash ku shkojmë atona. Sot po shkoj ke. Koha krejt ka dale për neve. Sa jena dal prej Gjakovës, u rasëm një kolonë shumë të madhe, fundin s'pja shoh. Kështu që kena mu vanu. Amo taman kohën kur untohem kena me mbri. I pishon një 3-4 shlepera për para, burë. Erdhëm Prizren, në hymje të Prizrenit jena uh, ka pas shumë kolon, kështu që nuk du me thonë sa jena vanu. Tash jena tu shku normal si gjithë me hongër pula. A jeni untu? Pak, pak. Po shkojmë me hongër pula, tana pja ty të shkojmë te... Të shkojmë emrin more? Sky Zona e ka? Po të kemi. A e ka po të kemi Sky Zona, që shko, Sky Zona. Te Gafuri. Ndoshta dalim edhe qytet, si dihet. Edhe do të m'ja bo vizit Gafit të shtëpia të nona Gafit. Une veç, jo, Jo, ka jo. ty. Ha? Unë jo. Ti jo, une. Mbaj që të kamerë një gjysore, që ashtu të na i Ne prej. fol diçka më që mbas, pa lidhje këtu fol. Ti a? Fol që dush. Do me thonë janë bo rafsh që sa janë bo bac, kur na konë herën e fundit? Një vjet apo thonë? A the herë se një vjet? Jo më bo Ah, ma jo, shumë jo, se- orë, jo, ma jo. frek, ma frek. po. Sa janë bo, Dino? Jo, s'di. Po ti e konë herën e fundit Kam me marrë bo, po jo mbas konë. një vjet a dy. jo. Ku një me që sa janë bo që s'jam konë për, që s'jam konë Prizren më rëgur. Kur e kanë gjetë në duket Sky Zone, në herën e fundit. a. Po dhe Po çatë. për hajë që një shumë. Pa, Jo, pa, jo, pa. jam konë edhe një dy Te herë. shoki more që jem që jem shku aty. Po jam konë edhe një herë. A bre. ti e kon. Edhe një herë jam konë. Edhe një herë që jem nisë, jem kthy midis rruge. Ajo Po, e nuk e gjej. gjeta jo. Gjej. Me gagën jem kon çatë, me yllin. jem. Abi, çarşıya. O idhnove, baca? Ktheu. Ktheu, bac. Fal me mu. O, bac, mos mu idhno. Mos mu idhno, burr. Ani që merë një leqe po folim të na? Mos e zan këtu po zan. Të cilët, të cilët. Qa të bo budala mëre? Qa ty po të me lonë? Qëto harë drejt m'ja hek me njëre. Harë drejt m'ja hek me njëre. Po jema. Ha? Po jema. Morki, morki. Unë jam unë. Ka thonë ose me manqit ose Edhe s'ka. shumë u ka njët, pasi s'është elektrik, Alban Backi. Pasha zotin me i gotë se unë e po vëlla. ky është Po dhe jam pak 2 metra jam. 2 metra. Puthej. Puthej. Ti shumë për shumë, me Ah, Dëna, shumë dëna. Pa, me gjithë zaur, që, oh, më kopi, më kopi. Ja, e di kok. Një me, më zë edhe kom, ka edhe kom. Ngjyra e zezë qet, Ah. ngjyra e zezë qet. Tash më të besoj se po s'po haj. Po s'po bën në hongro Alban. Bash të dush m'ja hek me poshtë. Hekma apo ma Hekma. Heke. Ma, ma. Hajde, heke, heke. Por mos se po pa lidhje. Hajde, heke. O heke bre, se dhe unë të kum thonë që sa, po që ky s'm kalon që. Hajde nisja koj tash, nisja. Prish. Qashtu bac. Ja, Këtë na veç një pallom. Mos tani, o mos tani bre se e ndreqën, qashtu bac. Pra që Ti me shto ideja, ti me shto ideja. A kje atona? Ja, ja, vesh këne. Ka pas edhe anej me mi ngjit. Po i thash jo, mirë u thash me shtu. Sa bukur burr. Po, Mos bëj gara. E, I keq është kjeri veç s'po ndihet, jam mësu elektrik. a po, Jam mësu. këtë më rrim, Ling Langa, Ling Xiang. Ling Xiang. Shkojmë të hajmë. Ç'po do këtë kjeri bac? Hin brenda, Faleminderit. hin vllazën njëra, hin, hin. Po hin vllazën njëra. Jep ja Po qetë. gërdit se kom vozitën në një dy ditë dhe i morë. S'po më isha me në sy. Hajde tani ka të kthehen. Po. Hajde se ka dalë. Që tash sa bukur burr. Ku je marrë gafure? No, çka më thanë njerëz? U kthy bac njeri. Çka më thanë Ja, njerëz? rana të Që ka shumë po na dona? Se di alla çka u puna. Unë se di çka u puna veç. Edhe unë e di që në Kosovë është ma mirë. Kthehuni krejt ju. Ju që thoni në Kosovë e keni ma mirë, keq kthehuni. Sikur dina. Bëhuni si Po me Dina. na pru pare si Dina që mi ka pru 4.000 euro. E Musa mi ka pru vac? Tet, te ty ma shumë. Okej. A i kin kera i murë me veti? Të me majtë kamerën në dorë, do më thënë veç Ja stash, fol. Ma letë është më bo kamermani me si të sa me shku baushtella atje me punu. Kush? Se pi, unë, veç drog pi, o. Live je. Ja, se pi. As për qef se pi. Ma ma bora, ti qysh, të më kishe dhënë asi me shije. Goj, se tash e rrëmë. Që ty ka kupe, ka kje, gjithë. Tash, dole une, ti bet hatri, që s'ja kum... Që s'ti Jam rënë njërë, na. Pa shoki, jam unë një Por unë së po një. një veçan, ku mbo se vafë që në shkim veçan, por së po në Japon, ku mbo se vafë që në Japon, ku mbo lypi mundan në Japon, se pa qenë. A kemi New Yorki? A kemi New Yorki ajo? New Yorki, a kemi jo? Se, Dana në ku ti përmendi emrat si New York, po më shku. Unë dana dhe Prizren pas kur së po një. Veti por të kërë. Na, kom Prizren, më më e tash në boni herë, s'bësaj ke. Në s'kuzgjen tash. Unë se dhe, a bën me më dhënë, faleminderit. Tash po i pas. I pas kjo nga këtë saketë ta. I kom hongër se më konë një ditë unë, e s'kom mujt me dalë pikjeri, tani thash shka me bo tash ti përbi qëto Ai pas ke. sakuza. E çto kondoma një paketimi pas ke pas. S'përdore unë asi sene, unë s'përdore asi sene se nuk eh, bëj sene të pista. Ah, Unë jam djali mirë. perfekt. Perfekt. Që të ngjohen. Ruju. Po, po. Shpresë me veja. Flak valla bac. Ama unë e di që ti s'ki qef mi dhon gazë sene se a qysh kena hongër pula ty Jam më sjep se në gjukë ti kom. divje me me kthy. Kush po më shtrëngon e? Ama rypi. Ishte kështu në kap na dyve pas. O, kall. Mm. Ama kështu A pa- ta ka vjell motra nga ta? Po bre. A e pan TikTok a? Po. Mu ka dek që sa, po ma jep kja, po ma jep. Më thojsha tri kere tjera në shtëpi, mu po ma lyp kere. Tani tha, s'po ma jepa, okej. Eca. Ika une. Në fryke. Oh, oh. I jep ke gaz. Qatë motor, do më thonë, e kom, mu i më thonë, një 50% në meshkujve që s'di në vozit kera, ti kalon, kej. Po. Pa shava, di që vozit. Si kameramanin, a? Dino, për shembull, është shoferi shumë i mirë, ama motra jem e kalon apet. Faleminderit. Ku po shkojmë tash? Tash po shkojmë qëtu në rreth edhe pak më poshtë tani. Qëtu afër jena, apet. S'ki mo me ndryshu kur gjos dan qëtu kera. Në kera i bac po, Çka? turbën. Ku më ja qitë më të madhe. Që era M4 shi facelift. Nëse nuk ka M4, po 4 shi. Që anija këne tjetër. Çka u bo mër vlla kështu? Jo ndal Që gjinjes shtu tash. bot këtu bac, si të bot flat që shtu e ki. Tash a me elektrik, a me Jo mër çfarë elektrike mër. Ja mër çfarë elektrike Ka tamam. talle më. Para më në jetu i bën kerr, s'nin sen. s'nin sen. Me hyp E ti çka më tha e shoki? Ha, Tha, e mora tha një çka ka marrë. që Alboni. SC5, Po, dreun, as di çka. po. Edhe tha e provova, tha jo mësu me këta me elektrik, tha s'de, s'de. Ka pas me marrë, apo din? Po. Jo mësu, tha qetë që tash, apo din? Gjenia. Mos bardh mua. E ka që të sen të lezeshëm, ba. Zdi, unë ndoshta jam mësu që shtu, apo din, Po bash me zhurmë pak me sen, që kjo të knaq. Po që kjo të knaq, Apo din se e ti di. shpejtësi ki në atë kerr me rrym, po adrenalin ndoshta Ja. s'tjep, apo kupton? Albania aty me Audi. Po, po. 800 euro i ka ble 4 guma. A di sa e kom ble unë, katër guma? Ndrysho që kë, A di sa e kom ble? 1.5. 6. 1.5. Dol pula ja qiva në unë. Fluturoj, fluturoj pula. Mos ta, mos të bëjmë shumë po tërë se Po ja. beson bac para kur e kum blen fillim, ma nuk manike bëjsha zhurmë me probleme. Tash, Ser, po tash. tash po më vjen more. Po më Po më vjen more se dyqysh pishon Mas një njerëz. kohë, mas një kohë, Po. ki me shku me nalë, që ta krejt. E, Muj me nal, që tash? Po e di, po. Me një herë Po muj e me nal. Thailand. Qëtu pe lo bac? E Albani, E gjen, hajtë se me markin është. E gjen farë veni. Por çumbo, se njëri u çu. e gjujtë si kuq. Jo, po s'di pse fola, po. Njëri i tha njerit, mu mu keni lënë mysafirin, tash ai arri. E, a ke jeni që shtu jo jashtë e tonë? Jo, pra nuk është ashtu ves. A vesh disa? Qëre djema, që e BMW është tje, nishë është. Opa, 805. 805 si paska. Baca, dim që shiko 805. Ha. S'ta ta spjegon Baci. Baci ta spjegon. 405 me një gumë. 805 i ka vesh në momentin që ja përzin benzinën me etanol. Apo kupton? A e paska bocën kjo? Jo. Do më thënë në rezervat benzinës Ah. që për shembull etanol. Ose do e kanë metanol që e kanë një farë rezervari në getek që mundesh me mush Po, ato. që ato me novo E unë. që ashtu i mrin 805, për ndryshe, veç me benzin thjesht me qitë kudo në për pumpa, diku 530, 545 i ka. E, veç që të kjere ka, ka edhe tjera. Ka kjere, plot. Plot kjere, po. Los amigos. Ta djemë kanë kjere maraklion, shumë. Që s'din as që shme nejt, kër t'ja dhe që kam një. Do u knaq, o. Zu jetën në Gjermani. A dhe mirë, I shtrajt jam unë. I shtrajt, batë sa i ki pagu këta. Një me mu sa më të pagu pra? Kom haru. As benzinës ma ki pagu, mërë, mërë. Unë shumë e pa e bon. Para me no. Krejt janë të mly pare, burr. Krejt janë të mly pare. Kom harxhu benzina me hongër me pjesën e në fund ka dhënë pas faleminderit. Krejt janë të mly pare, burr. Ta në onë veç pare janë të mly, burr. Duhet mi ndru shok, burr. Krejt mu kanë bojë të zgjit. Që e njeri që s'ly pare, burr. Që ja pare. Dina të dua. Pas i hongrëm qëto pula, pas i hongrëm qëto pula, që ky vend i mirë m'ja fut gjumë qëto. Që njeri që s'len kur. Ama jo prom kish lejt erë. Bac, ky prej Gjermanisë u ardhë nuk ka vlajt hiq. Dy dita. Valla krejt pas ja bojnë qështu këta që janë jashtë që vinë rrugë. A jo, valla, unë s'ja kisha bo hiq. Shumica ja bojnë qështu. E kujnë në qëto objektet? Ah, këta se di valla. Dina, i ki bo 32 vjet. Ka ardhë koha mu martu. Po, lëmë më në mos unë ma i ri se ti. E une, e une, e une. Bac- Mu më ka kalu koha. E, qëre, zerve, bac. qëre veç du m'ju kallëzu një Unë fore. s'pres më ty. A e ka shet diçka, jo? Policia, po thojnë e policia. O që ka dërte, nëse për ta mbaj telefonin qështu se menojnë që e të i gjizu ti. Mo, mo, mo. Gje Alban, 100 o që tash. Hajde. Hajde, a mundesh njerë me ma plotësu dëshirën veç 100 graj, burr, se 90 prej fillimit, burr. Let's go. A mo këto na, bë si graj ma shumë se 100 se ka polic. Fix 100. 99. Okej, 99. jo, A me se s'ka dert pak. Mo, mo, se s'tu i ki që pëqëra O, s'qa ka dert për bac, veç pak. A kemi drejt. Ja, qëre pejen, bac, e ka e she? Erdhëm, do më thonë. Ai. Trup. Jeni trup. Po më si vija ajrore më shumë të qysh? Ja. Jo. A ku pja shoshtë Hada vaja i mu loja që e të bo, bu. Hada valla që dy orë që e të bo. Hajde tash ti, e pse s'po jeni këtu, pse s'po jeni ti këtu? Po po granem bac. Ai çfarë budalle, e vetë në qytet, që tu në katun në vetë edhe si në qëtu. Ku, ku, një pauzë cigareve shtu. Sot e kem pas ditën e lodhne, do me thonë me këta të Gjermanisë, unë e veç mu e marrë kjerin tem e graj. Se më shku Po, mu me neve dita, kur isha? se më shku, e, ti të marrë, po ulesh ngat me e, se mu më shku dita 4 orë. Na myri, po qa mi thonë. A, s'është ashtu, a? Qa është? Qysh, qysh, çka? Ço presion? Qatë kom bo presion? Grahe, grahe. Moshe, moshe. Që të 30, jo graj gjallaj se s'mos tanin ty. Po ani de, unë e në rrugën ti se në gje. Presion. Kjo më pas të i kem ka kap shura, më ka kap shura. Zori. Zori që ta e ka. 800 euro, 4 guma. Që s'beson të hanzoj faturë? Me fellën me krejt 1200, a? Fjellet ekstra. Po aty. Pa lo pidhin. O, e mshela e ngulita. Ja, s'po ri ka qëtu. Ta qesim rypin. A mu as nitro s'ka që tjera. Ha? Hiç s'ka gjithë, as nitro, hiç, hiç, hiç. 3.0 është më hiç. A mund është me pas atë ka gjithë? 810 km. Na lasë në që të tim. Jo, 810. Sot, Që tash ti ka, e, por zë ti pat, kur i na kena mush, ka i na shku, 850 i ka po. Që është 850. 850 i ka do kazolka. Me vozit. Unë është me vozit, edhe 850. E tash? Tash për 810. Po mos u baso ti ato, ajo ran. Edhe s'ka s'ka lujt, as ka. E po që aty, rëj tash kur kyqesh qëtu. Me pa mujt mi ingjizu krejt rrugën, a i shkon film, po bëhet tërë që tash, se këtu në klin, në pej, që, veçinem tërë, bye bye.